Përdoruesit e Twitterit ndjekin më së shumti aktor dhe personazhe të tjerë të famshëm. Shumë rrall përdoruesit e Twitterit kalojnë linjat partijake për të ndarë informacione për te kufive të tyre ideologjike. Edhe kur e bëjnë këtë, ata nuk humbasin mundësinë për të komentuar negativisht për kundërshtarët e tyre politik, sipas një studimi të ri shkencor amerikan që nxjerr në pah polarizimin në mediat sociale. Sondazhi përdoruesve në Twitter, studiuesit u dhehequr nga profesoresha Madeleine Wichow e Departamentit të Komunikimit në Universitetin e Kalifornisë Davis, e cila bëri botimin përkatës në revistën shkencore, analizuan të dhënat nga gati 1.5 milion përdorues të Twitter për të zgjedhur rastësisht, duke shqyrtuar ndjekësit prej 2.624 politikan, analist dhe media. Shumica e përdoruesve, rreth 60%, nuk ndoqën asnjë nga përfaqësuesit e mësipërm të elitës politike, por më tepër aktor e personazhe të tjerë të famshëm. Kjo ndoshta për faktin se përdoruesit e mbetur, 40%, të cilët shfaqin interes për të ndjekur nga afër zhvillimet politike, edhe pse pakic, janë shumë më demonstrues dhe aktiv në internet. U zbulua gjithashtu se ata ndjekin pothuajse ekskluzivisht politikan, analistë dhe media që përputhen me ideologjinë e tyre politike, e për këtë arsye vetëm promovojnë ose riprodhojnë përmbajtje miqësore.